se më ke thënë që jam përfitus, jam donator. Ju lutem mos ju referoni njëri tjetrit. Edhe biznesi im është donator në buxhetin e shtetit. Po, zoti Sinaj Vioni, me qetësi ju lutem. Me qetësi ju lutem, mos ju referoni njëri tjetrit. Zoti Bardhi, unë nuk e di nëse je i martuar edhe ke fëmijë. Nuk e di këtë gjë. Por doja të thosha që ai biznesi që ti zën goj, 100%, se më ke thënë 10 herë aty, 100 herë, që Big Albi është 100% i vullnetësinës. Po, nuk e mohoj. Po ai biznesi që është 100% imi, a di që ka bërë sallën e operacionit të kardiokirurgjisë të spitalit Nën Tereza në Tiranë, për fëmijët e vegjël. Dhe për fëmijët e vegjël, që ata të operojnë, po jo për fëmijët e Shqipërisë, po edhe për të Kosovës, edhe për të Maqedonisë, edhe për të Malitëzi. Dhe si ka mundësi që ti tani të vish të më thua shmua ke bërë namin, fillon me një shifër 36 milion e 700 mi, dhe ishqim 32 milion e 200 mi, heqim dhe faturimet e mandatit, dhe, dhe ka të andiset aji ka po shqyt një thel. Ajo që ti kërkove të bësh është një fars, nuk ka absolutisht një bazë ligjore. Dhe këto, edhe këto, përshko, unë të nderuar kolegë, unë këtu kam ardhur me një informacion zyrtar, të datës 2 dhe një informacion nga mediat. Këtu po ta shikoni juve, këta kanë sjell dy dosje voluminoze që duan kohë për t'u lexuar. Unë do ju them, po ju flas si deputet, jo si jurist, sepse ndoshta kam dhe unë nevojë më mbrava të thras një avokat që të përballet nga ana juridike me zotrin. Por unë di që këto shitjet e tjera, këto 350 mijë lekë që thua ti, se për 350 mijë lekë i ke të gjitha këto, 350 mijë lekë, janë shitje në kasa. Janë shitje me pakic, ka shkuar institucioni shtetror për të bërë blerje të vogla, për të bërë blerje emergjente, dhe po t'i shikosh institucionet që kanë shkuar për të blerë, kanë shkuar të marketi që kanë më afër, dhe kanë shkuar kanë blerë. Ku ta di kasieri Big Marketit se çfarë është shoqata e karates? Ku ta di, more, kishin vajtur, kishin pirë Coca-Cola, kishin ngrënë çokolata, kishin thënë duan faturë tatimore. Biznesi i vogël është i detyruar të jap klientit ose skontrino fiskale ose faturë tatimore. Ku ta di? Ku ta di punojësi? Sepse nuk kanë faturuar administratorët, i kanë bërë punojësit e supermarketit. Ku ta di? Ku ta di? Vetëm në kohën e fashizmit, koleg, në për markete, në për dyqane shkruaj ndaloj tyra e qenve, edhe mos ta them atë fjalën tjetër. Edhe në dyqanet e mia ndaloj tyra kafshëve, do më falin gjithë ata shqiptarë që kanë kafshë, un kam vetë dhe nuk kam ndonjë kundër tyre, po ndaloj tyra e qenve. Edhe qa të shkruaj më mbrapa unë të Big Marketi, kujt ndaloj tjetër yria? Ha? E noj politikani apo institucioneve shtetërore që të mosin fare në dyqanet e mia? Ja kjo është farsa që ke ngritur ti për mua, sot këtu. Dora koleg, këto ishin ato që unë doja të thosha, unë jam një donator, jam një njeri që kam kontribuar në gjithë aktivitetin tim, 7 vjeçar si deputet, për Shqipërin, për vëndin tim që e duaj shumë, për zonën time ku më ka lindur dhe më ka rritur dhe më ka brymosur me cilësit më të mira të labit, edhe të Vlonjatit, edhe të Vlorës, dhe nuk kam përfituar asnjë qindark nga buxheti i shtetit. Nuk kam shkuar në asnjë tender, nuk kam marrë pjesë në asnjë koncesion, nuk kam bërë asnjë gjë nga këto që ti mendon. Pra, këto ishin fjalët e mia dhe do t'ju thosha që për këto dosje voluminoze që është mbushur këtu me letra, gjitha, mua më duhet kohë që të